Kush ta dha fjalën ty gjithë? Uloni poshtë, lutem. Jo, as një sekund, ulu poshtë, se s'kam dhe fjallën. Jos, nuk të drejtoha fare t'ju e po, ulu poshtë, ulu poshtë. Ulu as një fjalliske. Fole 15 minuta, s'fole një fjallë për ligjin që po diskutojmë. Jo, jo, s'ke se pse artikulon, ulu. S'ke se pse artikulon. Njësoj si t'uja, njësoj si t'uja, njësoj si t'uja, dhe atë të të vazhdoja. Ulun. Ulë për gardën e Republikës, flisë. S'fole një fjalë. Fole për gardën e politikës, jo të Republikës. Po ikë. Ikë dhe shikë, ikë dhe shikë. Fjalla Kora Blitën, së është, Ermonela Felej. Nuk ta kam zënë e më një farën gojë, po ullë poshtë. Ullë, ullë. Ullë të shikë se të mos marë masat, lutem shumë dhe shikë, ullë poshtë. Ullë. Ullu, ullu. Jo. Mirë, falim dhe... Të tërej që vrejtje... Edhe njerë tjetër po zapton foltoren... Në qovë se zapton foltoren, e di që përjashtosh në seansa. Ka që pëtëm? Edhe foltores dhe vënditimi mërë të keqen, atëre je i përjashtua në seansa. Je i përjashtua në seansa. Je i përjashtua në seansa, diljashtë. Vazhdo. Je i përjashtuar të shi. Do të kërkoj masën tjetër pëse. Vazhdo. Vazhdo se do kërkoj masën tjetër. Jo më jetë tërimi malti gjanë, për unë... Zotri po pengon forësem.